Do të kemi dalë skandale. Kjo problemi më vonë, kjo themon. Tani me qenë se niveli i bisedës shkojnë në nivelin politik, unë detyrohem t'i kthej zotit Sulë disa nga ato mendime që hodhi për mazhorancën. Nuk është e vërtetë që brenda Partisë Socialiste nuk ka mendime të kundërta. Ka goxha mendime që diskutohen. Natyrisht e jemi një forcë politike serioze. Nuk jemi një forcë politike që kualidohemi, lëvizim një herë këtej, një herë andej. Do më thënë janë gjëra, kjo vërtet në pamjet parë kryon së kur ka proces demokratik të PD-ja, por këto pjesa, sepse na qajnë halin, imagino tani, pjesa e Partisë Demokratike, qajnë halin Partisë Socialiste tani, por në këtë aspekt, po ju them që unë shpresoj shumë që në këtë kualidimin e fundit që kanë bërë,